nderuar teleshikues të televizionit Alpo ju përshëndes dhe juftoj të na ndiqni gjatë edicionit të sotëm informativ. Me kujdesin e përkushtimin e veçantë ndaj të moshuarve, kryetaria e bashkisë zonja Zamira Rami ju ka uruar atyre festat e fundvitit, teksa ka theksuar se mbi të gjitha për këtë kategori do të punohet shumë duke ju garantuar atyre përkushtimin maksimal të bashkisë Gjirokastrës. Kryetaria e bashkisë së qytetit të Gjirokastrës zonja Zamira Rami ka kaluar sot disa orë pranë banorëve të shtëpisë më të madhe në qytet, aty ku jetojnë larg familjeve të tyre të moshuarit, të ardhur nga të gjitha zonat e Shqipërisë. Më shumë për kujdesje edhe një vit sa më të mbar, ka uruar zonja Rami të moshuarve të kësaj qendre, ndërkohë që urimet i ka përcjell edhe drejtori Arianit Muho. Por sigurisht që e kemi edhe detyrim institucional që të gjendemi pranë jush. Dhe me shumë knajsi, unë shikoj sot që së bashku edhe me drejtoreshën e Ministrisë Mirëqenies, që në këtë nisëm të ndërmarë nga qeverisja qëndrore, por edhe qeverisja vendore, ne jemi së bashku për të ofruar sa do pak dashuri, për të ofruar sa do pak frym festash, dhe për të treguar që me të vërtet ju jeni në vëmendjen tonë, ju e meritori vëmendjen tonë, dhe sigurisht që ju keni nevojë për dashurinë tonë. Unë dua t'ju uroj gëzuar vitin e ri, qoftë një vit sa më i mbar dhe sa më i gëzuar për ju, qoftë një vit plot shëndet dhe qoftë një vit me sa më shumë dashuri nga pjesëtarët tuaj të familjes që ndoshta nuk janë sot këtu me ju. Gëzuar e gjithë të mirat. Më lejoni që të uroj kryetaren e bashkisë për kujdesin e treguar në vazhdim për këtë institucion dhe ju bëj thirrje në këtë rast që për këto mosha, për shpinët moshuarve, po dhe të gjithë nevojtarët e tjerë, edhe qytetarët, edhe biznesin, dhe të gjithë qeveritarët, nuk duhet të kujtojnë vetëm në fund të vitit, po duhet që në vazhdimësi ta ketë kokën këtu, mes nesh, sepse jemi njerëz që kërkojnë mbështetjen e tyre, morale më shumë, pastaj materiale, sepse janë marrë gjitha masat, ne jetojmë për kukuri, dhe nuk kemi asnjë nevojë, por u duam këtu mes nesh, si këta fëmijë sotëm që na kanë zbukuruar, Por t'i lumturuar sa do pak banorët e kësaj shtëpie ishin dëftuar edhe aktore këngëtar, të cilët kanë kënduar së bashku me ta. Që baja feste në më njënë, ti me me kemë shatë njënë. Që baja feste në më njënë. Ditëve të fundit në kuadër të festave të fundvitit, vëmendja e të gjithëve është përqendruar tek të moshuarit, tek familjet e nevojë e të tjerë, duke shpërndarë dhurata e ushqime të ndryshme, por duke falur mbi të gjitha dashuri e një atmosferë të gëzueshme. Për t'ju gjendur pranë për të lumturuar sadopak vogëlushët e qendrës së fëmijëve autik, është organizuar sot një aktivitet me dhurata e shumë surpriza të tjera për 32 vogëlushët. Në qendrën e fëmijëve autik është organizuar sot një aktivitet i madh festiv. Nën kujdesin e veçantë të Këshillit të Qarkut Gjirokastër, është bërë i mundur ky organizim i veçantë, ku në qendër kanë qenë vogëlushët e kësaj qendre. Shumë dhurata e një tryezë e mbushur plot ka lumturuar vogëlushët e kësaj qendre, për të cilët tregohet një kujdes i veçantë. Vetë kreu i Këshillit të Qarkut si dhe drejtues të kësaj qendre janë shprehur se vëmendja e përkushtimit ndaj tyre është tepër i madh. Të pranishmit kanë uruar gjithashtu për një vit të mbarë e të suksesshëm. Ne ishim sot tek qendra e trajtimit të fëmijëve me autizëm. Kjo qendër është pranë në Këshillit të Qarkut. Kjo qendër ka 32 fëmijë në rang qarku. Të ardhur ta fëmijë vijnë nga 7 bashkitë, nga të gjitha bashkitë që përbëjnë qarkun e Gjirokastrës. Ne si qark kemi ndihmuar me disa, kemi grumbulluar disa të ardhura dhe kemi bler këtyre fëmijëve mjetet didaktike, mjetet të cilat këta fëmijë kanë shumë domosdoshme në jetën e përditshme dhe në punën e tyre. Ne kemi ardhur këtu për të ardhur ndihmë këtyre mësuesve që merren me trajnimin dhe me trajtimin dhe me mësimin e këtyre fëmijëve dhe ne duam që këta fëmijë të bëjnë pjesë e shoqërisë shqiptare. Ne si përfaqësues të institucioneve shqiptare kemi për detyrë që këta fëmijë të integrojmë në shoqëri, të ofrojmë sa më shumë ndihmë nëpërmjet fondacioneve, projekteve të huaja të Bashkimit Evropian, projekteve qeverisë shqiptare. Dhe kjo qendër funksionon falë qeverisë shqiptare dhe Ministrisë Mirëqenies Sociale dhe Rinisë,
me buxhetin e saj që për të tretin vit radhazi bën të mundur që kjo qendër të funksionojë. Ne një falendrim të veçantë duhet t'i kemi për ministrin e Mirëqenies Sociale zotin Blendi Klosi, i cili edhe këtë vit na ndihmoi me buxhetin e ministrisë për funksionimin e kësaj qendre. Unë do t'i uroja të gjithë këtyre fëmijëve gëzuar vitin e ri 2016, vit i cili na pret shumë sfida, shumë detyrim kemi për këta fëmijë, që gëzuar prindërve të tyre, të cilët edhe këta janë njerëzit që cilët e vuajnë më shumë këtë problem dhe janë ata të cilët ja din më shumë hallin këtyre fëmijëve, por dhe një falënderim të veçantë dhe për mësuesit dhe drejtuesit e kësaj qendres, të cilët dhe këta kanë padyshim një rol të veçantë në krijimin dhe në funksionimin e kësaj qendre. Jemi mbledhur gjithë së bashku këtu në qendrën e fëmijëve me autizëm dhe jemi sot në festat e fundvitit, festojmë së bashku me ta, festojmë me prindrit e tyre, të cilët natyrisht që kanë kaluar vështirësi, por ne me aq mundësi sa kemi dhe me një staf shumë të përgatitur, po përmirësojmë gjithmonë shërbimin për ta dhe natyrisht që fëmijët kanë filluar tashmë të marrin komanda, të flasin shumica e tyre. Gjithashtu kemi përmirësuar shumë ambientet ku punohet me fëmijët dhe në këtë mënyrë fëmijët nga dy herë në javë që merrnin terapi tashmë marrin në çdo ditë të javës dhe kjo i ka mbështetur, i ka ndihmuar shumë. Në fakt falenderoj shumë Ministrinë e Mirëqenies dhe punës të çështjeve sociale dhe gjithashtu Këshillin e Qarkut, si dhe në mënyrë të veçantë kryetarin e Këshillit të Qarkut, zotin Armand Hila, i cili na është gjendur shumë herë pranë dhe le të themi që vetëm në 3 muajt e punës së tij, ai është gjendur 3 herë pranë qendrës sonë. Falenderoj shumë stafin, i cili është përkushtuar dhe punon shumë nga dita në ditë. Sot vërtet është një ditë e veçantë për fëmijët autik, për të gjithë fëmijët, por edhe për fëmijët autik, janë festat. Festa do të thotë gëzim dhe dhurata. Të punosh me këta fëmijë ditë më ditë nuk është e lehtë, por gëzohesh shumë kur harin diçka të bukur. Këta përparojnë dhe prindrit e tyre janë shumë të gëzuar. Tani të gjithë fëmijët në fund vit presin dhurata. Neve si vjet kishim shumë dhurata. Falenderoj shumë Ministrinë e Mirëqenies Sociale, Këshillin e Qarkut, të gjithë punonjësit e Këshillit e Qarkut, të cilët na kanë mbështetur në këtë nismën tonë për këtë fund vit, por edhe qendrën komunitare që të kishim kaq shumë dhurata tek këta fëmijët këtë vit. Nga Ministria e Mirëqenies Sociale dhe Rinisë gjithashtu është treguar një interesim i veçantë. Vetëm pak kohë më parë u hapën dyert e një godine të re, ku fëmijët kanë më tepër mundësi për t'u arsimuar, por gjithashtu edhe për t'u organizuar e për të mësuar më shumë. Në Gjirokastër kjo qendër trajton 32 vogëlush me këtë problem. Familjet në nevojë ka qenë ndalesa e radhës për stafin e Superstar Market, të cilët në prag të festave përpiqet të lumturojnë familjet e varfra në lagje të ndryshme të qytetit. Superstar Market nuk ndale duke surprizuar jo vetëm me dhurata e me shohun e pak ditëve më parë, ku ju dhuroi qytetarëve një atmosferë tjetër, por kësaj herë qendra e donacioneve për këtë supermarket kanë qenë familjet në nevojë në Gjirokastër. Shumë ushqime, pajisje elektronike janë shpërndarë në lagje të ndryshme të qytetit, aty ku stafi i Superstar ka trukitur dhe ka lumturuar këto familje. Shumë faleminderit për këto gjëra që thonë dhe i uroj gëzuar vitin e ri edhe festat. Superstarit që më ndihmoi ti me kaq. Faleminderit Superstar Market që na ndihmon në këto ditë dhe gëzuar festat dhe vitin e ri. Kështu është ndalur në një familje në nevojë në lagjen e Dunavatit për ta mbështetur dhe për t'i uruar gëzuar festat e fundvitit, për t'u gjendur sa më pranë me ato që ne kemi në dorë për të ndihmuar këtë familje. Tashmë është e vështirë të përshkruash të gjitha ato që Superstar organizon në prag të festave, e duket se ky nuk do të jetë fundi i donacioneve e i surprizave pa fund, që diti dhuroj vetëm Superstar Market. Për të garantuar rend, qetësi e siguri publike gjatë natës së ndërimit të viteve, drejtoria e policisë së qarkut të Gjirokastrës ka marrë të gjitha masat duke qenë në shërbim të qytetarëve. Policia e Gjirokastrës njofton marrjen e masave me rastin e festave të fund vitit, duke garantuar rend, qetësi e siguri. Zëdhënësia për shtyp pranë drejtorisë së policisë së qarkut Gjirokastrë Olta Nano deklaroi në një prononcim për media se gjatë ditëve të festave, strukturat e policisë së Gjirokastrës do të kalojnë në shërbim të përforcuar. Si pasaj, do të meren masa për rritjen e shërbimeve të policisë rrugore, për normalizimin e trafikut gjatë festave në qytet
ndërsa ka kërkuar nga qytetarët përdorimin me efikasitet të automjeteve. Si çdo vit tjetër edhe këtë vit, Drejtoria Vendore e Policisë Gjirokastër ka marrë masa për natën e ndrimit të viteve. Janë shtuar të gjitha patrullat, si në qarkullim dhe patrullat e përgjithshme. Në qarkullim do të ketë shumë patrulla në qytet dhe në aksin nacional. Do të monitorohen në mënyrë të vazhdueshme bulevardi 18 Shtatori dhe pjesa e sipërme e qytetit. Gjithashtu, në mënyrë të vazhdueshme do të vëzhgohen dhe institucionet e rëndësisë së veçantë. Do të patrullohet në të gjithë qytetin, në për të gjitha lagjet dhe policia kufitare ka marrë masa duke punuar me të gjitha sportelet në mënyrë që të përballoj fluksin e emigrantëve në pikën kufitare Kakavie. Nisur nga përvojat jo shumë të këndshme të viteve të shkuara, policia ka njoftuar masa dhe për parandalimin e përdorimit të fishek zjarëve të rrezikshme për netët e festave. Gjithashtu, policia rrugore do të jetë tëra në punë duke mbuluar me shërbim të gjitha akset rrugore për parandalimin e aksidenteve dhe për të ardhur në ndihmë gjithë përdoruesve të rrugës në rast nevoje, duke marrë masa për qarkullimin normal rrugor për natën e ndërimit të viteve. Patrullat e përgjithshme do të intensifikojnë patrullimet e të përgjigjen në kohë shqetësimit të qytetarëve. Në ndihmë të policisë së rendit do të jenë të angazhuar gjithë forcat e lëvizshme operacionale. Do të ngelemi sërish tek Drejtoria e Policisë së Qarkut të Gjirokastrës, ndërkohë që për festat e fund vitit, ashtu si ndodh çdo vit, pika kufitare kthehen në problem dhe stres për emigrantët që zgjedhin të kalojnë këto ditë në vendin e tyre. Do të shohim bashkë situatën në pikën e kalimit kufitar në Kakavie dhe me të dhënat që na jep Drejtoria e Policisë së Qarkut të Gjirokastrës. Pika e kalimit kufitar në Kakavie vazhdon të shënoj fluks të lartë të emigrantëve shqiptar, të cilët kthehen atje për të kaluar ndërimin e viteve pranë familjeve të tyre. Bazuar në të dhënat e marra pranë kësaj pike doganore, por dhe nga Drejtoria e Policisë së Qarkut të Gjirokastrës, mësohet se gjatë 24 orëve të fundit kanë hyrë për në tokën shqiptare 3868 shtetas, ndërsa numri i daljeve ka qenë i lartë ditën e sotme, duke shënuar 3061 të tilla. Dogana shqiptare punon me 4 sportele, ndërkohë që me të njëjtin numër bëhet me dije se punon edhe ajo greke, por pavarësisht fluksit të lartë të emigrantëve, nuk janë shënuar radhë të gjata, duke bërë që kalimi i qytetarëve si rallë herë më parë të jetë më pak stresues. Të nderuar teleshikues, kemi mbritur në fund të këtij edicioni informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen që na kushtuat. Ju uroj shikim të këndshëm të programeve tona në vazhdim. Bashkë, miropafshim.